della prima gestione da quell'Allahu Jalla Shanuhu, sulduasi per gli sis, mashiruasi per mashirbarsi. Ma in prima della prima da quel priuasi, ti figli e grioi, ieri una forma in matatur, dhe da loi prej gjitha gjallesave në pedebot. Për shëndetit të përzembëta, i përbëj Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam, familje së ti, shokve të ti, edhe të gjithë besimtarve të cilët e ndjekin në rrugën e pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Pasi që jemi në muajnë e shenjë bekuar të Ramazanit, neve kemi shpjeguar disa karakteristika të rëndësishme të muajt qëtë Ramazanit dhe një ndër ata karakteristika të cilët e ende nuk e kemi potencuar për të cilën neve duhet të flasim shumë, të kuptojmë shumë dhe të realizojmë shumë nga kjo karakteristik e muajt qëtë bekuar të Ramazanit që të ndodhur në te. Neve e dim që pasi që jemi musliman dhe kemi dëshmuar fjallën La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, se nuk ka zot tjetër përveç Allahu dhe se Muhammedi alayhi salam është rob dhe i dërguar i ti, e kemi të patjetërsueshme që të besojmë edhe në librin e Allahut i cili është i pakontestueshëm, që është shpallur nga ana e Allahu Xhelle Shanuhu ve Xhelle Xhelaluhu në përmjet Gjibrilit Alehi Salatu ve Selam deri te Muhammedi Sallallahu Alehi ve Sellem. Brenda 23 viteve, deri sa pejgamberi Alehi Salatu ve Selam e pranoj edhe ajetin e fundit, pas të cilit ajet ai jetoj edhe 9 ditë, dhe ajeti i fundit ishte el jome e kmentu le kundine kumbu e të mentu alejkum njëmeti i varaditu le kumbun islam e dina sot të përmbusha për ju dhuntim time përmbusha për ju këtë fejë të pastër e cila feja është feja islame. Pas pranimin të këti ajeti kuranor Muhammedi alejhi salatu wa salam jetoj edhe 9 ditë pasaj. Kemi edhe një transmitim tjetër të thuhet se ajeti i fundit i Kuranit që i shpall Muhammedit alayhi salatu wasalam është ajeti që i përkujton atij vdekjen dhe i përkujton gjithë muslimanëve anë kanë botës vdekjen me fjalën ku Allahu xhaleshanu u thot وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ Kujtoje se një ditë do të kthehesh te Allahu Xhelle Shanuhu. Dhe ky ajet i Kur'anit famëlar thuhet se është edhe ajeti i fundit që ja përkujton Muhammedit alayhi salatu wasalam se një ditë prej ditëve do t'i drejtohesh Allahut për t'i adhuruar atë amanetin që e ke në trupin tënd. Ki Kur'an famëlar i zbriti Muhammedit alayhi salatu wa salam për 23 vite. Mirë po, e rëndësishmja është ajo se në muajnë Ramazan filloj i zbritja e Kur'anit famëlar. Edhe atë e argumentuar me ajete të shumëta që argumentojnë se Kur'anit famëlar zbriti në muajnë e shenjë për buar Ramazanit me fjallën Shehru Ramadan e Ledi unë zile fihi l-Kur'an. Muaj i Ramazanit është aji në të cilën zbriti Kur'ani famëlar. Dhe aje tjetër që argumenton se ki Kur'an famëlar ka zbritur në muaj në shenjë bekuar Ramazanit është inna enzelnahu fi lejlet il qadr. Ne e zbritëm atë që ka përqëllim Kur'ani në natën e kadrit. Tash parashtrohet pyetja dhe duhet se a thua ballë për një nat apo për një muaj gjatë muajt Ramazan ka zbritur i tërë ki Kur'an që ka 114 sure 6666 ajete që duhet se jam në Kur'anin famëlar a thua ballë ka zbritur për një muaj apo për një nat.
Etaj të ndryshojmë dhe dalojmë atë që vetë ne e parashtrojmë dhe do të sqarojmë se figurant pavëlar është të shkruar nga ana e Allahu Xhelleshanuhu dhe sot pejgamberi alayhi salatu wasalam janë tharë penët dhe janë ngritur lartë në qiell. Që do të thotë se Allahu Xhelleshanuhu këtë Kur'an e ka pregatitur para se të krijoj Ademin alayhi salatu wasalam. Para se të krijoj njeriu në parë, këtë Kur'an është i pregatitur nga ana e Allahu Xhelleshanuhu për t'ja zbritur një ummeti, si që është ummeti i Muhammedit alayhi salatu wasalam. Për t'ja zbritur një ummeti, si që është ummeti i Muhammedit alayhi salatu wasalam, që jemi ne besimtarët që e pasojmë dhe jemi ummet i Muhammedit sallallahu alayhi wasalam. Dhe këtë Kur'an është nga ana e Allahu Xhelleshanuhu dhe atë e ka shkruar vetë Allahu Xhelleshanuhu para se të krijoj tokën dhe qiellin, para se të krijoj gjithçka që ka në tokë dhe në qiell, para se të krijoj ujin, para se të krijoj krijesat të gjitha, Allahu Xhelleshanuhu e përgatiti këtë Kur'an. Mirpo këtë Kur'an e zbriti në kohën e Muhammedit alayhi salam, shumë mira vite pas Ademit alayhi salam. Dhe ju të parë Muhammedit Ademit alayhi salam i ka zbritur disa fletushka të vogla për ta udhëzuar në jetë se si ai duhet ta formsoj jetën e tij familjare dhe shoqërore në përgjithësi me anë të atyre fletushkave. Më pastaj i ka zbritur fletushka Ibrahimit alayhi salam për ta udhëzuar në rrugën e drejtë, në rrugën e shpëtimit, për të gjetur besimin e vërtet, besimin në Allahu Xhelleshanu dhe për ta udhëzuar atë familjen e tij, shoqërinë në përgjithësi. Pastaj derisa edhe shumë pejgamberëve të tjerë derisa të vjen te Musa alayhi salam me zbritjen e Teuratit që ja zbriti si libër i kompletuar drejt për drejt, vetëm e vetëm për popin e ti. Në më tonë për jehudët, ka zbritur një libër i veçan për t'i udhësuar në rrugën e drejt, në rrugën e shpëtimit, për t'a besuar Allahun dhe Musën si për në mërë i ati populli. Të gjitha këta fletushka, edhe të gjitha këta libra, si që është Teurati i që i zbriti Musës, edhe atë Teurati i ka zbritur Musës i kompletuar, nuk i ka zbritur sikur se Kurani që i ka zbrit Muhammedit alayhi salatu wasalam, ajet pas ajeti. Sot një ajet, nesër 10, nesër 15, kështu me radhë, derisa 23 vite me radhë zbritën ajete, duke e udhëzuar dhe duke e forcuar Muhammedin alayhi salam dhe shokët e tjere. Dhe në këtë formë, librat që janë shpallur të më pashëm, Teurati, Zeburi, dhe Injili që janë shpallur të më pashëmi, ata janë të kompletuar dhe janë dhënë një pejgamberit të caktuar, si që është Musa, Davudi dhe Isa, alayhi salam, dhe ju ka thënë atyre që në bazë të këti ligji dhe regulli që ka caktuar Allahu ju duhet të jetoni. Dhe e kanë praktikuar ata në jetën e tjere dhuri, kush i besoj e kush nuk i besoj, si kurse që ka edhe tash në këtë dunja, po edhe në kohën e pejgamberit alayhi salam, disa i besuan e disa nuk besuan. Këtë dëshiron Allahu Xhelleshanuhu e udhëzon, e këtë dëshiron Allahu Xhelleshanuhu e lën në dalalet në humbje, si në këtë botë edhe në botën tjetër. Elhamdulillah do t'i thomi dhe gjithherë do duhet të thomi ne, si besimtar, si musliman, që neve Allahu Xhelleshanuhu na shkiroi zemrat tona dhe pranuam këtë fe islame dhe jetojmë me këtë fe deri sa të vi edhe vdekja për të trejtuar Allahu Xhelleshanuhu dhe për dalë në ditën e gjikimit për para Allahu Xhelleshanuhu. Dhe jemi falenderues që nga ka zgjedhë neve që t'jetojmë të lindim musliman në një familje islame, të jetojmë si musliman dhe të mundohemi që të praktikojmë islamin deri në maksimum dhe pastaj të japim shpirtin me iman për para Allahut ashtu si kur që ai na lindi dhe të dalim për para Allahut faqeparë dhe të fitojmë këtë dunja dhe të fitojmë në botën tjetër në ditën e gjykimit ku dalim për para Allahut dhe të fitojmë xhenetin që i ka përgatitur për muslimanët për besimtarët.
Dalimin mes librave të më parshëm dhe librin Kur'anit fabelar është ajo se ki Kur'an ka zbritur ajet pas ajeti, sure pas sure, kapitine pas kapitine, derisa është kompletuar i gjithim dhe në këtë formë është shkruar në kohën e Osmanit, në këtë formë është shkruar në fletushka në kohën e Osmanit, pasi që në kohën e pejgamberit alayhis salam është shkruar në gur, është shkruar në lëkura, është shkruar në vete të ndryshme dhe më pastaj vendosën që ta bëjnë në të tak grumbulloj dhe ta formojnë në këtë formë siç e kemi edhe ne tash, i pa humbur në asnjë fjalë, asnjë fjali nuk ka humbur që nga zbritja e deri në përfundimin e saj që e kemi në duar tonë. Kudo që të shkosh në këtë dunja dhe kudo që të shkelish në këtë dunja, mere një Kur'an dhe lexoje, do të shohësh se është i njëjti. Kudo që të shkosh dhe kudo që të kthehesh, kjo është i pandryshueshmi i librit dhe më i lexueshmi në këtë rrugën tokësore. Muhammedi a.s. pranoi këtë libër me shumë vështirësi dhe ka pranuar në forma të ndryshme kur i ka ardhur inspirimi nga ana e Allahut xhaleshan. Dhe një ajet kuranor e kallëzon Allahu xhaleshan ose sa forma i zbret Kur'ani i fabelar Muhammedit a.s. që ka qenë një rëndësi dhe një ngjarje shumë interesante kur pejgamberi alayhis salam shpjegon se si ai ka pranuar inspirimin nga ana e Allahut. Ka pasur forma, tre forma më të rëndësishme që pejgamberi alayhis salam Allahu xhaleshanu i ka folur përmes perdes. Ka ajet Kur'anit që përgjithson se pejgamberi alayhis salam Xhibrili që ja ka pranuar Kur'anin fabelar nga ana e Allahut i ka dalë në formën e vetë dhe i ka trekuar ajetin e Kur'anit që i vjen nga ana e Allahut. Si që është rasti në shpellën Hira, ku pejgamberi alayhis salatu wassalam e shef një krijesë gjigante për para ti, që u ditit sepse asnjëherë nuk e ka parë të krijesë që ishte Xhibrili dhe i ta lexo. Ikra, ajeti i Kur'anit, ikra bismi rabbike alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, ikra wa rabbukal akram. I thot Muhammedit alayhis salam, thuaj këto fjalë që jam duke i thënë, lexo, mëso, studio në emër të Allahut xhaleshanu, i tre krijuar, dhe një pikë ngjitur kështu me radhë. Muhammedi alayhis salam ngjet i çuditur në momentin kur e shef Xhibrilin alayhis salam atë formë, atë krijesë gjigante që ka krijuar Allahu xhaleshanu. I trembur dhe Xhibrili përsëri i thot lexo në emër të Zotit, dhe ai është i friksuar. Pastaj kur e shtrëngon Muhammedin alayhis salam dhe i thot lexo në emër të Zotit, që Zoti ti ka krijuar dhe gjithë këtë dunja, pastaj që Muhammedi a.s. i pranon këto 5 ajetet para nga kitë Xhibril i krijuar qigan që e shef Muhammedi a.s. dhe kthehet në shtëpi dhe i thot Hatixhës, më mbulo se jam i trishtuar, kam parë diçka që siri asnjëherë më parë nuk e ka parë, siri i njeriu, do të thonë asun, po asnjë si në këtë dunja që është i krijuar si njeri nuk mund të kishe parë të krijesë përveç se Muhammedit alayhi salatu wassalam. Ishte i trishtuar dhe Hatixha e mbuloi i hipën djersit Muhammedit alayhi salam, kur përsëri i erdhi Xhibrili dhe i tha: "Ya ayyuha al-muddathir kum fa anzir wa rabbaka fakabbir." O ti i mbuluar, neve të kemi zbritur këtë Kur'an jo të rish i mbuluar, por të zgjohesh dhe thirrish njerëzit në Islam, thirrish njerëzit në fe në Allahut, që të besojnë Allahun dhe të largohen nga fe e ndryshme, nga besimet e ndryshme. Ktheu, zgjohu dhe thirr njerëzit kum të ente vrabik dhe të jabe ke fetahir. Dhe kur të zgjohesh e zgjohesh dhe i thirrish njerëzit në Islam, veshu mirë me deshat të pastërta, dhe të kete hije kur dalish për para një njeriu, të thirish në Islam, të kese hije kur dalish për para ati, vëtë jabe, këtë të takir,
Deja të tua të jenë të pastra. Shfarë rëndësie i ka kushtuar Allahu, ma jetë të tip që shpallet nga 7 katë qilë dhe dhe Muhammedi nëpë, a jetë i tip i drejtohet që të tire dhe islam, mirë po me desha të pastra ta i ka kushtuar rëndësi Allahu që në shanu pastër ti, sepse a i është një pastër, e donë të pastër të në dhe gjithmonë, pastër tia që ka tha Muhammedi a.s. është gjisma e imanit. Edhe ne, si musliman, si besimtar, duhet të tregojmë islamin në praktik, ati ku jemi dhe ati ku jetojmë, të jemi të pastër për para njerëzve dhe jo të hudhim beturinat ati ku nuk hudhen ato beturinat. Të jemi të pastër dhe të tregojmë këtë kulturë që në ka mësuar Allahu Gjeneshanu o Gjeneshelaru. Pasi që është kapuar edhe koha për falur namazën një acis, neve i lutemi Allahu që ligjëratit e ashme të shpjegojmë më shumë për këtë Kur'an, që të mësojmë për këtë Kur'an, të dim për këtë libër, të shenjë, pasi që të tjerët dim më shumë se sa ne për këtë libër. Të tjerët, ku tam të tjerët, në shterët e jehudët, apo ata të tjerët ateistët e lexojnë më shumë këtë Kur'an se sa, për fat të keqë, se sa muslimanë. Dhe kanë njohuri më shumë nga këtë Kur'an, por ata e përdorin në të kundërtën dhe mundohen që të gjenë kundër argumente, të lexojnë dhe të mundohen të gjenë një kundër argument dhe të akuzojnë këtë Kur'an se nuk është nga ana Allahut. Por Allahu Gjeleshanu ka në ajetë të ti, inna nahnu në zëllë në dhikra, wa inna lehu le hafidhun, ne kemi zbrit dhe ne do t'i dalim zot këti libri. Dhe ashtu është e vërdet, para 1404 viteve ka të libru si Kur'an, dhe as pak nuk është i ndryshuar, për asje se e ka ruajtur aji që ka zbrit. Bërë të mbjeti për në të mbjeti.